Reshjet e shiut të ditëve të fundit kanë shkaktuar përmbytje të tokave bujësore dhe të mbjellave tek banorët e fshatit Murinqan të bashkisë Elbasanit. Kjo nuk është hera e parë që këtyre banorëve ju përmbyten tokat, pasi sipas tyre, kjo situatë vijon sa herë që ka reshje të dendur arshiu. Por sipas tyre, më shumë se sa reshjet, përmbytja vjen nga devijimi i kanalit kullues dhe vendosjes së një prite në të nga një biznesmen i zonës që kultivon plepa. Sa herë që vjen do edhe gjatë verës e ka zonë firma këtu, a e vjen ujti ke ka solo më, këllop. Edhe nuk po gjemë rrumë gjithë, pse ta zoj këte vend tuaj? Do të punosh ti, si shpunoj une, në tibër, lere hapë. Jo, këshu, gjenaf. Po djetë se kjo për vetë shumë 50 bi, 50 shpi, vetëm kjo prej zakti, shoku tu, sa firmës, 50 shpi. Dëmet e shkaktuara këte herë nga përmbytjet janë të shumta. Stalla lopët që është mytë gjithë, ushqimi lopët. Pula t'i kom zirë në 9-2 natës. Merë me kalastrej, më mytën, ikën në shkumi, në ishe natën, unë e rrje si gjusmak. Unë u shje me majë ca kalastrej. I shesa toke ky, ha buk. Edhe kërë plaku i fshatit Murinqan, thosë se shumë herë kanë kërkuar nga ana e bashkisë Elbasanit që të ndërynë, por edhe pse kanë më shumë se 10 vite që bëjnë kërkes, situata mbetet e njëjtë. E shikon rrjetën këtu ti, tu nuk kalon asë i ropë këtu, e shikon? Edhe peshë nuk kalon ma tonë që të zonë. Jo ka syë në e, në shtetë e në këte, dhe të shi se basë i gjanë. Kjo është asuja, me të shi. Kjo se shteti me shtetin. Nuk është shtetin, e jemi në këtu vetë instantat bashkisën e këte, që të hapi, s'ka një për vetë basë, të hapi. E deri sa institucionet lokale të kujtohen për të ndëryrë, ta banor janë të destinuar të përmbyten pas reshjeve të shiut.